Tosha në The Voice nuk ka të bëj. Një tjetër zonjë vjen tani për t'ju shtuar garës së zërave më të mirë të shqiptarëve. Faleminderit. Ju jeni për zgjedhur për të qenë pjesë e talent show The Voice of Albania. Faleminderit. Urina. Faleminderit. Quhem Zamira Muzini Turhanu. Jam e martuar dhe kam dy djemë, të cilët studiojnë në liceun artistik. Unë të kam studiuar për teologji në Durrës. Bashkëshorti im ka patur një dëshirë të jashtëzakonshme që unë të merja pjesë diku. Me kë jemi afër tani? Jemi keshëm, kam pjesë mbarë. Zamira kam shumë keshë. Jemi keshët ngushta. Dhe gjithashtu Kozeta, apo jo? Edhe ju jeni mi keshëm. Çështja mosh. Sa është favor apo disfavor tek The Voice, sipas teje, edhe nga sa mund të kesh parë pak? Me sa di unë tek The Voice, tani këtë në gjë nuk mund ta përcaktoj, por ajo që mund të them, sori, nuk një mosh. Kusita, cila mendon se është pika më e fortë e mikeshës tënde? Për mua është zëri. Unë e kam dëgjuar dhe e di që mund t'japi. Mund t'japi dhe mund t'japi shumë. Okay, Sindara, pyetja e vështirë, pika më e dobët është? Preket shpejt. Shumë e ndjeshme. Shumë e ndjeshme, bravo. Arsyeja pse unë vendosa që të marr pjesë ishte sepse titulli i vet këtij audicioni ishte tepër shtytës për mua. Dhe unë mendova që jam një nga personat të cilët mund të përfaqësojnë më së miri një zë nga zërat e Shqipërisë. Unë do t'ja dedikoj pjesëmarrjen time këtu në radhë të parë bashkëshortit tim. Faleminderit shumë. Dhe mi keshave të mia domosdoshmë. Unë them kaq, po prishja një gabim nga ana jote që të kisha si të justifikohesha për mos shtypjen e butonit. Dërsa totali asaj që unë mund them është një këndim tepër korrekt, absolutisht korrekt, por që nuk ekziston tek ti ajo diferenca e vogël që të bënte mund të shtypje këtë drejt butonit, po them edhe unë tash. Unë të uroj suksese. Si ju quaj? Quajm Zamira Turhani. Zamira Turhani. Zamira, me atë veshin tim, unë nuk kam mëruar për kanto, kam mëruar për piano. Por me atë veshin tim, si muzikant, them që ti ke edukat kantoje. Êshtë e vërtet? Nuk kam studuar as pak. Nuk e studuar as pak për kanto? Jo, është thjesht talent.
Ashtu. Bravo. Ja që u gabova. Megjithatë, ajo që mendoj që neve kërkojmë dhe kemi si kriter është një vokal që ne të mund të punojmë për te muzikës klasike. Kuptimin që ne nuk e prekim muzikën klasike. E kënduara jote është pak stil klasik. Ato mund të vërtetoj edhe Alma. Dhe mua më vinte në shumë momente pak impostim, pak, dhe prandaj thashë, a ke bërë shkollë apo nuk e bërë shkollë? Juve s'pasën e bërë shkollë, aq më mirë atëherë. Unë ju inkurajoj që të këndoni, por mendoj që në raport me shijen tonë dhe në raport me ato vlera që ne po kërkojmë për këtë kompeticion, juve jeni pak sa jashtë. Jashtë, po jo jashtë si vokal. Kënga ishte korrekte, kënduar korrekte, çdo gjë ishte. Megjithatë, nuk ishte mjaftueshëm që ne ta shtypnim butonin. Suksese. Sukses. Faleminderit. Paron? Ne po i thua këto zë apo më thon mua? Jo dy çfarë? Kisha më. Ka gjë. Çiko, ne na pëlqen shumë. Po ndonjëherë ta gjëra thon nuk janë të përcaktuar të ndodhin në një kohë të caktuar. Si sillni ju, a undi më mirë pra? Ajo që mua më plotësua, domethënë është kjo. Isha nisur që të dëgjohem edhe jo të fitoj.